të klim të mirë mediatike, apo jo? Kjo ishte e vetë mja mirë shte e kjeti si moderator. E vetë mja? Faleminderit shumë. Më thonë, në mundësia për të shprejt gjithë, por duhet të akurseni gjuhën e denigrimit personalitetet, edhe hesja u nostalgjin me shpeks ati miku tem shales, mos t'ju këten do t'i grabovëci në para kurtin e kauzave të rrenshme. Ta një jetoni me realitetin. Qife, shqiptarët e Kosovës tash e kanë një model të qeverisë. Ka për zotin mërkullishin ka orë kurti, besëm mi. Po. Sepse kur partia demokratike e zhvillon të Kosovën në gjdo aspekt, nuk kishim referencë. Ta një në thonim ta e kanë shkatru. Ka shkatru, mërë ato që ka kalonë Serbia, Rënoja në kalonë. Pashti e morën... Prici, e ke përmendur me emër, e ke përmendur me emër, Berisha, shale, urdhra. Zoti Berisha, vetëm disha të përshëndes dhe përkundër Zoti Çollaku që t'inkurajoj në mënyrë jo mirëfillt për të mos u bërë. Deputet serioz, unë t'inkurajoj për të kundërtën. Bravo, bravo. E vlerësoj bashkëpresidimin me dyte kam mik debatit. Por ajo çfarë po thoja? Ajo çfarë po thoja ishte se tani shqiptarët kanë një model qeverisje ndryshe. Dhe tani në votë, kërë hedhin votën, do të dim me vlerësu qëka është qeverisje me kauza të rreme dhe mësë me bëha zdo për vendin, përveç propagandës, dhe qëka ishte një qeverisje që zdo ditë investante dhe ndërton të diska për kundër faktit, që bi kauza të rreme, bi aktakuza të rreme, u denigru njerëzit, si që është të zotin Grabovci aty. Por më thoni ju mua, deri më sot, cilin nga ministrat ka hynë burg për korrupcion dhe krim të organizuar, që thoshtë Albin Kurti? Cilin nga kryetarë të komuna, nga deputet, zyrtarë? Kë e kishte ky sekretar permanent ministri te Hysen Dërmishit, që është njëri më i korruptuar sa sistemin qeverisës? Kytë kush ka pagu, kush ka blerë me parë pozitën? Kush është bageri për ty? Ka deputet ka blerë kuvenda e kompani? Pra, cili nga zyrtarët e atëshëm ka hynë burg? Pse në gjatë, s'ke kohë Henrik Kasnici, ishtë shefi prokurimit edhe gjatë 3 vitës qeverisës dhe Kurtit? Ava, Berisha, Berisha nuk je duke fol, vetëm pak, Berisha nuk je duke fol nga kuvendit, tani je duke fol studio televizive, një kalablak akuzash, edhe mund të qoj njerëzit në përgjyqe, se je duke përmend emra. O, urnani, hapni, urnani, këtë prokuror të angazhani, jam ju se Berisha une. A, këta jam ju se Berisha, këta e kje shumë të fort. Jam ju se Berisha une, di rrëptimin tim politike, gjitha aspektet, kur tani. Faleminderit shumë, Berisha. Kanë dëshmuar edhe në kuvend Kosovës, që kanë bërë biron për hetimin e pastorive, ku ta dihune. E bën nga 2008 aknej. I vetëmi kam rezistu i thashtë, të zbon nga mbarimi luftës, nga do me qëtëtori. Krimet kënë bërë qështorë 2008, pas 2008-ës nuk ka pas ma. Dhe jam pari përson që pranoj me hynë filter. Jo prej 2008, as pej 99-ës, po edhe prej se kam linë, pej azër të atjeve të atome të të e pirotë të gjallinë. Faleminderit Berisha, shumë që ishe me neve. Këtë ajtu të telefonë për 2008.